Policia e shtetit ka pagujt lek me m'vra o spaku. Ka pagujt 200.000 euro me m'vra. Po ka me m'vra veç bolet. Po policia e shtetit ka udh lek me na vrarë. Ça tu u bë kështu? Po na vrasin live. Nesër kam për të denoncu në spak më vdek motra. Për kokë çunit. Për kokë dy kalamajve po nuk e denoncova në spak. Më vdekshin dy çunat. Se i pabes, prandaj. Po shkrusha në privat me të, i thash, rrim lere atë mu në punë të mija, kupton, më shajte nga robt të shajta. A kupton, se nuk të shajta pa arsye. Spiun. Normal që të bëhem spiun. Unë s'kam probleme me asnjë, veç me atë. Edhe kush do hyjë në njoni që do merret me atë, edhe ai ka për të hangër në spak. Nuk ka denoncime këtu nëpër komisariate, se paguajnë lek, e myllin, do shkoj te spaku. Që t'i them filani, po më kërcënon me më vra. Në Dubai më thoshte bëj tatuazh dhe të fus karin gojë, më thoshte mu. Po Semi Dubai, ka me të vrarë. Do të vras. Gjyt lek, nuk du me më gjyt asi lek mo. Shta bythqira që ke nga mrapa, ma i jepja karin gojë. O Semi Dubai, o besprem. Ke dash me më prem bes, o Semi Dubai. Më ke kërku me, me më bo legen. O Semi Dubai, nuk mbajtët legen ti mu. Ja lek të kesh. Po pash miliona o Semi Dubai, unë legen jo s'bojmë. Semi Dubai është besprem. Ka di, e burri di. keq. Po do me e dit për Semi Dubai. E di, për atë Do me ke dit pi për Semi sot me Dubai. ta ashtu. E disha unë, e disha. E disha që është. Është i pabes. A Semi Dubai është i pabes. Ue, edhe kjo të doli. Semi Dubai, je i pabes, je burri i pabes. Angjon o Sem, do të fus pluma kokës.